Përshëndetje, mirë se erdhët në kanalin tim. Po shikoni shumë mirë, besoj që nuk jam në shtëpi. Kemi ardhur sot tek familja e Stefan, sepse sot është e enjte dhe të shtunën është dasma dhe donim që të normalisht të vinim pak më herët, që edhe të sistemonim diçka, të bënim gati vendin e dekorit. Kanë ngelur vetëm 3 ditë deri te dasma. Dhe duhet të pranoj që më ka filluar emocionet, po vënd që. Dhe me thënë, më përpiqem mos ta kem mendjen aty, përpiqem të mendoj diçka tjetër, po aman kur shkoj në mendje aty, më duket çdo sekond sikur të ndodhi diçka, do më bëhet fiq fustan, pis fustani, do shkel mbi fustanin dhe do rrezohem, do më marrë zjarr fustanin nga qirit. Do më thënë idiotëliqe të tilla. Nuk është se kemi bërë sot, gjithë para ditën kemi fjetur sot shumë mirë, që ta kishim ditën para, edhe t'ishim të shlodhur për gjithë ditën, dhe nuk kemi bërë pothuajse asgjë, përveç fakti që unë lava pak fustanin, sepse nga e mora nga blerja online, edhe normalisht që ka kimikate, dhe unë për momentin kam lëkurën shumë të ndjeshme, dhe nuk dua që ta vesh direkt, quam dekore, do me shenë qirin, dhe shtëpia e motrës e Stefanit, sepse te kopshti i shtëpis e saj, do ndërtojmë tendën dhe do bëjt party, kurse pjesa e dasmës do shpillohet në kështjel, si që edhe ju e dini nga kështjela që ju kanë treguar. Dhe quam që rinda tje, sepse po të linim në makinë është aqë ngrot, sa do shkrinim. Për fatë mirë dhe shpresoj që të qëndroj kështu, duket shumë mirë. Në fakt para një jave tregon të shi 90% dhe tani tregon që do jetë dita më e ngrohtë e javës, do jetë super ngrohtë, do jetë super mirë dhe vërtet shpresoj që të jetë kështu, vërtet shpresoj që të na mbaj koha, të bëjmë disa foto të bukura, të kënaqemi, mos të kem stres që mund prishim flokët, mund prishim make-upin, mund bë fustanin pis për shiut, jo se kam ndonjë problem shumë të madh me shiun dhe duket që moti do jetë shumë mirë, të shpresoj. Unë lava fustanin dhe përgatitja që më duhet të bëj që nuk e kam bërë është që kam këto trëndafilat. Paska bënda lule. Kam këto trëndafilat të cilët do vendosen si trëndafilat zbukurues tek tavolinat. Dhe janë vetëm kështu të bardhë dhe mendova që t'ju fuz disa disa gjethe në mënyrë që të bëhen pak më të bukura dhe kur t'i vendosin mbi tavolinë të ngjajnë pak më naturales dhe të jenë me këto gjethet dhe këtë do bëj, të gjitha i kam pa gjethe janë kështu, duke qenë se unë nuk isha gjethe, pastaj kam marrë këto gjethet e kësaj lule zvaranike që kishim në shtëpi dhe do ja u vendos kështu, e di që nuk duken super fiksi lule si gjethe trëndafili, por duken më mirë se sa thjesh ky trëndafili që edhe mbi tavolina do me thënë të ketë pak sy edhe i bëka. Ja, trëndafili egër. Edhe do duket shumë herë më bukur nëse i vendos mbi tavolinë kështu, këto do t'ja opresim dhe është ta një qik, që mos duken kaq të gjata. Edhe shikam, sa bukur. Shumë lezetshëm dhe do vendosen mbi tavolinën. Nuk e di nëse mund të shkurtohen pak. Besoj që po. Sa po erdhem në aeroport për të pritur familjen time. Ata duhet të jenë ullur tani ose do ullen shumë shpejt dhe ne sa po erdhem, sa po parkuam, po presim të jashtë që unat pëndezin një cigare. Vlaj e mora një ditë më përpara, pra vlaj erdhi të njëjtën dhe sot do vim prindrit dhe Elfoni. Unë jam veshur shumë summerly sot. Kam veshur një fustan roz që më pëlqen shumë dhe më bën të ndihem shumë këtu një zonjësh e vërtet. Kemi ardhur këtu me dy makina sepse jemi shumë persona. Zemër, mundesh ti tregosh veshjen time? Faleminderit. Ja, kam veshur këtë fustanin shumë të bukur. Sandalet e zeze që kam kombinuar me çantën time
Giorgio Armani. Si të dukem? Shumë bukur. Nga 1-10? Hmm? Nga 1-10? Mhm. 10. Okej, okay. Përgjigje shumë e mirë. Më duam. Dakor. Pse u mendove? Nuk mendova. Okej, okay, kur të vim prindri do t'jau tregoj. Jam shumë emocionuar. Je ti emocionuar? Po. Këtë aeroport, në fakt Bremen ka një aeroport super të vogël. Dhe mërzin virin rishtige ankufte. Vermutlich nicht. Je ti nervozuar që ti pi një cigare? Jo. Je ti David nervoz? Shumë? Sa po hyrëm në aeroport dhe jemi duke kërkuar për mbërritje. Jemi në fakt tek misit, tek departure. Por do shikojmë se ku mund të jemi mbërritjet. Dhe besoj që tani do jenë rrugës, ose disa do kenë zbritur, ose do zbresin së shpejti. Inshallah që gjë të ketë shkuar mirë. Avioni sa po është ullur, ishë po presin të danin ose të lajmërojnë, deri tani nuk ka marrë asnjë mesazh. Janë rreth gjysmë ore me vonesë, po shpresoj mos të vonojnë shumë. Qys. Hajt gëzuar. Ha, si shkoj rruga? O, shumë mirë. Po, nese do martohem. Si ndihesh që po martohet goca? O, jam shumë i gëzuar. Po? Gëzuar apo i trishtuar? Jam shumë i gëzuar që martohet. Nuk do jem më një kafe. Vazhdo në jetën, po... Ha? A, ta kam thëmë? Ha, që më këtëm? Që, është këputë është njëre për jetëm. Ashtë, gjë e mirë ka apo jo? Dhe unë duhet të kemë sa e me vete. Tani sa po i, do me thënë, mora prindrit, shkuam për një vizitë të një kushuri, dhe tani do shkojmë tek shpia e pushimit që ju kam marrë me qëra, dhe do ja të regoj pastaj se shumë shumë bukur atje, po nuk po ja u them, kemi ndaluar diku për të blerë diçka, dhe jemi pastaj direkt rrugës për atje. Sa po erdhëm tek shtëpia e pushimit, duke qenë se tani po ham diçka, do ju tregoj shtëpinë sa po të mbarojmë së ngrëni, edhe që ta shikoni është shumë e bukur. Si të shikoni gjelbërimi në brapa me, po do t'ja u tregoj ta mam pak më vonë, kur vëllaj të ketë mundësia buka që po ha, me djathë të bardhë, me salam dhe me bukë të zezë. Sa po të mbaroj së ngrëni, vëllaj im që të më filmoj, se është kameramani im për sot, do t'ja u tregoj shpinë. Barove së ngrëne? Barove. Të fjovi? Shumë. Cila është për shtëpia jote e parë për shtëpinë? Shumë e diplomë e pjana. Shumë shtëpi e bukur, shumë e ratshme, nuk kam që a them, gjelbërim, rati, lumë. Të pëlqenë Gjermania? Më pëlqenë shumë Gjermania. Më pëlqenë edhe
Djali që ka marrë goca. O, faleminderit, gjermanët. Shumë djali i mirë dhe kam pikur të dy. Faleminderit. Edhe ju uroj gjithë të mira të dy. Përshëndetje. Hajde, hajde. Do t'i bëj pak një home tour të gjithë shtëpisë që i ka marrë me qera familjes për të ndenjur këtu. Fillimisht është ky balkon është verandë. Verandë ku mund të pish kafe, të ulesh, të bisedosh, që besoj që mund ta përdorim. Këtu është një pasqyrë që e kanë sjellë për mua që të bëjmë nuse. Hajde. Okej. Shkojmë brenda. Kjo është hyrja që të regojmë një. Kemi një krevat për fëmijë që po që si të ftuar do jenë fëmijë, ka mundësi që ti flet këtu, është lavatriqja nëse duan të lajmë rroba. Edhe madje edhe një tavolinë e vogël për fëmijë dhe lodra për të luajtur. Dhëma e parë është kjo dhëma ku do flenë njerëzit. Është kjo dhëma me tre krevate. Ka dritë këtu? Është krevati këtu, krevati këtu dhe këtu. Do më të ndrejnë tre persona mund të flenë këtu. Dhëma është e vogël sepse është e menduar vetëm për të fjetur dhe asgjë më shumë. Shkojmë brenda. Dhe këtu është saloni i bukur me shumë i bukur. Hera e parë, këtu është dhoma e parë që është banja, ka një rritu. Banja është gëdzaj madhe, ka një pasqyrë të madhe këtu dhe dushi që mund të lash, është e pastër, e bukur, pa gabime dhe një pa shkallë që nuk e di pse duhen. Për të varur peshqiri. Shumë i zgjuar. Po, ka edhe për peshqira këtu, kjo e për një qarës. Ja. Do të përshim, ok, dhe tharës të flokësh. Dhe gjëra për të larë. Ok, dhe në të djatë të në time, kemi dhomën e gjumit të mami dhe të babit. Shikoj, e një se seks. Ku do të venë? Së në gjithë atë Nuk e di së në gjithë. Nuk e di. Nejse, kjo është dhomën e gjumit dhe lopa që quhet Luna. Është vetëm një dhomë e vogël, një dhomë ku vetëm mund të flesh, ka këtë dollapin që të lesh rrobat dhe është të thjeshtë. Më pëlqen këto dorezat e dyerve që janë kështu shumë të lezetshme. Edhe dhoma super e madhe e ndënjes. Këtu kemi kuzhinën. Kuzhina është komplet e bardhë, shumë e madhe, mund të gatuash këtu. Ne kemi marrë disa gjëra për të pirë, ja kam mbushur pak frigoriferin, prindërve, është lavastovidje, të gjitha dhe me thënë janë super. Mere pak këto profilet e drujta, që janë shumë ku shko, largohu në qikë. Mame të pak për qeshen. Kemi një sofë që nëse duan që ta bëjmë mjedisin shumë romantik, mund të ndezin dhe zjarë. Tu kemi dhomën pjesën e librave, nëse doni të lexoni dhe të lexoni gjermanisht, këtu keni libra, okay? Po. Të lexoni, okay, dhe disa lojra. Këtu pastaj kemi, më pëlqen shumë këto tavolina këtu, sepse në momentin që dikush për shembull gatuan te kuzhina, mini bar. Mini bar, po. Pra, faleminderit. Në momentin që dikush gatuan te kuzhina, tjetri mund të rri këtu dhe të bëjnë muhabet, edhe të hanë ndonjë gjë. Kemi edhe piano. Nuk e di nëse Ilda, më të bajme do dojë këna luaj një qikë, se... Ilda! Fondi... Nuk ka problem, unë di... Nuk e di ka ishti, pre Lizë. Ilda, e dhe gjohë për shiko, Ilda? Ilda? Motra, më dhe gjohë një qikë. Dhe do ju tregojmë këtu pasaj është dhoma e ndenjes, që kemi vendosur pak rroba tani, por që është komplet shumë e bukur, mi e di se shumë i madhe televizori. Dhe pjesa më e bukur që shihem ditort është jashtë. Balkoni. Përshëndetje ju. Përshëndetje. Si të duket balkoni? Shumë e bukur. Dhe është komplet gjelbërim, kemi një taracë ku babi mund të dhe të pi duhan. Dhe është cute.
komplet me lule dhe nëse ka fëmijë këtu mund të luajnë, mund të kërcejnë. Kemi trampolinën. Ja, do shkojmë atje, por kam hasën në thon dhe një gjë. Oh. Arsheni. Arsheni. Po vjen. Qenin të bërgëdhevim. A ty është qeni vjetër, nuk të bëjnë gjepë, unë prapë kam frikë. Ika, ka që ka. Kam shumë frikë. Merë e qeni. Ty është vjetër me zjetër. Ika. Vilduta, qëndro një lakë. Këllë. Nuk të bëjnë gjepë. Nuk të bëjnë gjepë. Nu, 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 Oh, bukur. Mor David po pse ja harxua be varse shkëmë kupon. Ndërkohë njësoj si unë, edhe motra mori një dhuratë, një varse prej Floriri që vëllai na ishte bler të dyave. Të dyja varset ishin me yje, në fakt unë kisha me dy yje dhe një hën. Motra e ka me tre yje dhe mbërthat s'ka ajo që pjesa që mbërthejnë varsen ishte shumë e bukur me një gur. Normalisht na pëlqeu shumë të dyjave. E mami i kishte bler disa dhurata fëmijëve të vllajt. I ka bler për mbes këntime këtë fustanin, kaq të bukur. Vetëm Davidi. Dhe këto janë Davidi. Dhe këto janë komplet kaq që mami i ka bler nipit tim Kristos Shark Party. Këto janë shumë të bukura. Kuqezi, kuqezi. E kudo kemi kështu trëndafila. Për e vërteti që mbajnë erë shumë të mirë, janë të kutur nga kopshti. Do dhe ti një qaj, mami? Në, do të Po e banë? Do dhe ti një qaj? Në, të dhe mami. Qa punë e ke për të bërë? Po e qanti të një? Qa punë e ke për të bërë? Jo, asë jo, qa ka? O që do të mojë për kundi për e që anë, anë zë e shpise për kundi. Okej, sot është data 17 qershor, do me thënë 18, do me thënë nesër kemi dasmën. Sot është, si të thuash, nata e fundit që jam beqare. Prindrit kanë rënë të flenë, sepse ishin pak të lodhër, dhe jam pak jashtë këtu te kopshti dhe ndova që të merja një video të shkurtër. Kam shumë emocione dhe sidomos tani që po vendos vëllai disa këngë dasme për atmosferën para. Dhe më kapin emocione, mami filloi të qante. Kam shumë sot i ma. Këti A shumë e sigur që do Shiko si i thot I thash nënës duat të martojmë kënga Po që e to kënga Edhe dhe jo të regoj pak si është atmosfera sot dhe pra se të flej, nuk e dja dhe flej qumë, apo jo, të përpichem, po ulemi pak këtu në koridor dhe po shiojmë këngët. Bani që këpa ty. Është e këtë një model me varë kjo.
Na mis të dashur këtu jemi me kërcentarën. Me Wendy. Do të ruash energjitë. Do të ruaj energjitë për nesër. U lodha fare. Po më lagi fustanin. Sa e mi. Nga korda vitani. Ta si si ke me. Su ki e tu e veri me tani. Më mëngjes, është ora 4 e gjysmë më mëngjesit. Më ka dalë gjumi në orën 4. Nuk e di pse nuk mund të flija. Më rrite shumë zemra. Kam shumë emocione. E di që shumë herë dhe mirë do ishte që të flija. Por nuk mundet. Është me e që ka jetë pas të këtu. Po me mua unë gjua dhe mamë që kamera, nga që këtu në zbardë shumë herë që në trejqysëm dhe me ndodhë që ishte ora 1:09 dhe më thotë që tani fillo buju gati ora 4:00. Unë orë 7 të filloj paka shumë të bëjmë gati që në orë 9 të jem ok, jem baruar sepse në orë 9 do vi babi Shtefani të më bëj disa foto të kësa bëjmë gati të pak në të kem të bëjë pjesën më të madhe të make-upit. Dhe pasaj do vidhë më marri që e kanë shëqëru si dhëndrit në makinën e nusës me mamin dhe me motrën dhe kam shumë emocione. Nuk më zinë të gjumë me zinë ka zënë dhe u zhjoha shumë herët. Gjithse si kam shumë besim që do regulojë mirë, që unë nuk kam paras dekorin asgjë, duke qenë se Rezi do që të ma bëjë surprizë, as nuk e di si është bërë, as qysh, as teq. Do ju të regoj pak më vonë që atë bëjë. Shme i kapi i iltës, bëllësit. Shko sot sa e mirë që është, e ka kombinuar me këto vathër, shumë elegante, shumë shik, dhe ka dhe varsën që ka bler vlaj. Gjanë shumë bukë. Sa e mirë që është kene që. Është make-up i im, make-up by me. Jo, jam shumë emocionuar tani, duhet të qetësojmë çik. Duhet të bësh të trupohesh. Ora bëhet 9. Po vetëm 9. Jo, më 7:30. 7:30 3 ora të sa e. Mamë, çu më morë kamera, ti. Hajde. Që jam nusja, do më presin. Doja të merja pak ajër të pastër, më se kam shumë emocione, po tridhet duart. Thank you.